Ja ku jemi përsëri së bashku të ndëruar miq në pjesën e dytë të emisionit 88, aktualiteti politik i ditës. Jemi në prag të zgjedhjeve lokale, të cilat kanë edhe pak kohë në raportet elektorale, koha ecën me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Partitë politike akoma nuk kanë dhier emrat e përveçëm të cilët do të garojnë për të kryesuar 61 bashkitë, por sigurisht ka lajme të cilat lëvizin ditë pas dite dhe po flitet për aleanca të reja. Cilat janë aleanca, si mund të shkohet dhe cilat janë emrat dhe sigurisht analizë politike në raport me këto mundësi, kam kënaqësi të bëjmë dije që kam të ftuar Elton Meta, drejtor i Tirana Observer. Faleminderit zoti Meta që jeni në studio. Kam kolegun Basir Çollaku, faleminderit zoti Çollaku, dhe për herë të parë Sokol Shamendi, gazetar i Top Channel-it, faleminderit. Jam lexues i shkrimeve tuaja te gazeta Shqip dhe përgjithsisht i pëlqej. Jo të gjitha, por një pjesë të mirë. Faleminderit. Është shqetësuese, po ishin të gjitha. Sigurisht, jam dakord. Jam dakord. Atëherë zoti Çollaku, ju si e shikoni, po themi zhvillimet politike të cilat janë bie fjala më rëndësishmja në këto dy ditë ka qenë Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila ka mandatuar kryetarin e saj për të negociuar me dy kampet e rëndësishme dhe sigurisht të shkojë të vendos në mënyrë pragmatisme, politik pragmatizmi është kreti pranueshëm. Ju si e shikoni këtë zhvillim? Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, pra, siç është quajtur ajo Çamde. Partia e Çamde. Që ka marrë një emër tes pak çuditshme sepse Çamde është pjesë shqiptare. Ka shumë kemi quajtur me Partinë e Grekëve, Partia e Bashkimit të Drejtave të Njeriut. Po, Partia e Grekëve ka qenë në karakterin e saj. E për të kthyer tek raporti që duhet kenë ata në zgjedhjet, është mandatuar pra zoti Idrizi për të parë se kujt del më mirë. Gjithë partitë do shohin interesin e tyre politik dhe kjo është krejt normale. Art kompromisi është politik. Në 2 vjet në opozitë, basa kanë qenë jo fort të shëndetshme për zoti Idrizin dhe partinë e tij, dhe po shem mundsinë të maksimalizojë një marrëveshje ku përfaqësues të kësaj partie të jenë të kenë zona të sigura për të marrë ndonjë kryetar bashkie, duke parë dhe hartën e re dhe pushtetin që i jep. Aty ku kanë dhe prezencën më dinamike, tashmë kanë edhe artë elektorale që mund t'i vërtetojnë. Aty ku kanë dhe mundojnë që përfaqësimi i tyre do jetë më i madh dhe do jetë fitues. Por flirtimi i zotit Idrizi me majorancën, me qeverinë kanë qenë më i hershëm. A kemi pas po vjen nga Partia Socialiste, zoti Idrizi. Pra, kemi pas biseda të hershme të zoti Idrizi, zoti Trama, edhe për para zgjedhjeve. Po, në janar të këti viti që shkoj. Kanë filluar ku më shpejt. Ajo çfarë është tek kampi qeveritar është përcaktuar tashmë raporti mes PS-s dhe LSI-s, ndërsa alat të tjerë të heshtur drejt tani pas 23 qershorit, pra zotë gjinë. Po ka gjasa që fryma e re demokratike të shkojë majtas në koalicionin zgjedhor, po flas jo të shkojë majtas në ideologji dhe në filozofi. Po nëse bën alianc gjithmonë majtas është vështirë të jesh me ideologji djathës. Kjo ka një demokratike qeverisi 4 vite me një parti mirëfilli majtas. Sigurisht e kanë shkuar në ideologji në por edhe FRD-ja, secila parti shef interesin e saj, por në raport me atë misionin për cilën është krijuar, le të bëj herë provën e saj individuale si parti secila prej tyre, por nëse që nga krimi e deri sa vite bëhen. Po mori goxha vota FRD-ja dhe nuk ju konvertua në prezencë në parlament. Për shkak ligjit elektoral, do përshtatet. Llogarit politike të drejtuesve të saj, pra nuk e mundsuan që këto vota të ishin të shkonin me produkt në atë drejtim ku i quan votuesit e saj. Pra më tepër nuk është rendimentin ka qenë i lartë, besoj, pra që kohë sa u krijua, edhe FRD-ja, edhe AK-ja kanë pasur rreth 60.000 vota zyrtarisht në zgjedhjet e fundit, pra një numër i konsiderueshëm vota që prodhoheshin mandate në parlament, por besoj se kalkulimet matematikore të drejtuesve nuk i quajnë drejtimin e duhur. Dhe edhe pra aleatët e vegjël përgjithsisht shfaqen në kohë zgjedhje bën zhurmë më tepër se sa kanë elektorat. E njëjta gjë ndodh me gjithë aleatët, qoftë majtas, qoftë djathtas. Dhe sistemi bipolar që po ndërtohet qartazi tashmë, po, jo vetëm Shqipëri, po edhe në Evropën e zhvilluar. Është mirë edhe në paktën në këtë treg politik tonin, të gjithë aleatët më tepër kanë marrë edhe vota, edhe bereqjetë politike nga partitë më dha, nuk është se kanë prodhuar vetë, pa parashtuar LSI-n që ka arritur të përballet në elektorat dhe të sill tjetër rezultat. Partitë e tjera mos shumë të janë si thoshën nga porositë e partive të mëdha, jepja kësaj partie, jepja asaj dhe janë mbushur hambarët e tyre me vota sipas porositëve që kanë ardhur nga Partia Demokratike, Partia Socialiste, pra kryesisht nga partitë e mëdha. Në këtë rast ata nuk e shohin, unë besoj që këto parti të vogla, qoftë Partia për Drejtësi, pra Partia e Çamve, përveç vendit ku ajo shes se ka komunitetin e saj që pretendon se mund të marrë vota, partitë e tjera nuk janë fort të sigurta që mund të përballen në këto 61 bashki për nxjerrje një kandidat fitues, nëse
nuk kanë më përpara bekimin ose zonë të lirë nga partitë më dha. Çdo lloj përballje tjetër më vete i nxjerr ata humbës. Prandaj janë detyruar të bëjnë art, të përdorin artin e kompromisit politik. Janë detyruar të shkojnë të lusin se cilën prej partive të mëdha, nëse zonën ku ata pretendojnë se kanë më shumë vota, ta marrin si zonë të lirë. Kjo mund të jetë marrveshje, cila parti ti jap, okay, ti thot po, merr këtë zonë se ta kam dhënë. Me atë parti i PDU-s kanë përshtypjen si gazetare kanë dëgjuar, nuk dohet kaq i thjesht. Do të sjellë probleme të brendshme në parti për shkaqe të komponentëve të rëndësishëm që kanë qenë edhe komuniteti është djathtas e majtës. Po pra, nuk janë të unifikuar, ne edhe në zgjedhjet e fundit kemi pasur edhe një grupim tjetër, po nga po një parti tjetër. Ja, ajo është qartas i majtës. Nëse pra kryesia e partisë apo zoti Idriz dhe tjerë ishin në koalicion me demokratët, ata ishin me në Partinë Socialiste. Në këtë moment po ndodh një tjetër gjë, kemi zot pra një ndarje tjetër, pra Muedini ishte pra thotë që jemi me PD, Idriz është mandatuar të flasë me të gjithë. Pra nuk kemi një kohë zero. Muedini ka folur qartas, kemi mandatuar kryetarin. Zoti Dashamir Tahiri foli sot me Spond dhe tha, shiko ku jam unë. Pra tregoi zyrën e Partisë Demokratike ose atë që quhet shqupi në artikulimin e gazetareskë dhe politike. Do të mësohen të gjithë, i thonë se lije PD-s me gjithë merakun kalimtar. Në fakt ekspozita kineze i themi sot ekstradite. Filluam të themi Shqipëria sot edhe prapë kineze. Edhe ministrinë kineze italian na i kanë bërë, nuk është se keni bërë gjë vetë u vendosën. Italian si kinez ke ministri. Besoj se do të mësohemi. Pra, do të them edhe brenda kësaj partie, pra nuk ka një lloj unifikimi të pretendimit. Edhe mund të ketë krisje dhe rrjedhje të mbështetshme në varësi të marrëveshjeve që arrijnë. Drejt. Po, zoti Shameni, do doja një opinion tuaj në raport me marrëveshjen e tashmë të sigluar Partisë Socialiste me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ju dha goxha pjesë e tortës patën në këndvështrimin tim Lëvizje Socialiste për Integrim, apo jo? Po, shiko, unë problemi im kryesor, se tani ka rreshtu si qenuri politik kjo që po zhvillohet në Shqipëri dhe ka marrë pikërisht trajtën asaj që është në të vërtetë, aritmetik. Ne nuk kemi parti politike. Prandaj nuk është fare ideologjike në fakt. Nga pikpamja ideologjike se po e dëgjoja me vëmendje pak më parë që thatë që s'ka pas asnjë problem Partia Demokratike që ndërkohë koalicionin parti tipike të majtë. Është edhe me histori. Unë nuk e di ku është i majti ekstremi. Si ku mund ta zgjejmë ne të majtën tek TSI-ja? Po ti ndrimin ndaj luftës nacionale çmimtare. S'ka problem, edhe Partia Demokratike është në favor të luftës antifashiste nacionale shqiptare. Nuk ka të njëjtin qendrim, nuk kujton figurën e saj. Me të nëse ka një parti në Shqipëri që është kundër luftës, ky do ishte vërtet një lajm që do rreshtonte Shqipërinë me forcat fashiste, ndërkohë që Shqipëria është rreshtuar në vendet antifashiste, ky do ishte një problem, do ishte një skup ndërkombëtar besoj. Nuk ka në Shqipëri dhe nuk ndahet këtu ideologjia e majtës me djathën të qëndrimit ndaj luftës antifashiste, sepse besojnë në Shqipëri që të gjithë, madje besojnë edhe legalistët, edhe ballistët, gjithë, do të thonë janë antifashist. Shqipëria është antifashiste, Partia Demokratike është antifashiste. Normal që edhe LSI-ja është antifashiste, PS-ja e tjerë e tjerë. Kritika pasaj është për pjesën pas luftës dhe vërtet, po kjo pasaj nuk është më ideologji midis majtës dhe djathës, sepse edhe për pjesën që ndodhi pas luftës, unë di që të gjitha partitë politike në Shqipëri janë kritike. Edhe Partia Socialiste është kundër Enver Hoxhës, edhe Partia Demokratike, të gjithë nuk ka një parti përveç ndoshta Partisë Komuniste, nuk ka ndonjë parti tjetër në Shqipëri që është i thur lavde kohës Enver Hoxhës. Tash Partia Socialiste është ajo që hapi muzeun e gjethëve dhe nuk e di unë tash, kupton se ka një vit çfarë të merrem. Po e promovojnë Enverin dhe Enverin më shumë se sa vetë Partia Komuniste. Partia Socialiste. Çfarë mënyre? Nëpër mitingje kudo i shef nëpër takime elektorale kemi pasur foto të Enverit me kjo është njëta gjë sikur Partia Demokratike që ka mbajtur Selin, se ju thatë, quhet ka qenë ekspozita kineze. E di çfarë ka qenë seria e partisë? E di çfarë ka qenë seria e Partisë Demokratike? Ka qenë ishte seria e partisë fashiste. Po nuk është çka qenë, çfarë janë? Nuk diskutojmë për godinë, diskutojmë për njerëzit. Nuk mund fajsosh partinë. Diskutojmë për njerëzit. Nuk mund fajsosh Partinë Demokratike, për shkakun se del dikush në një miting ku marrin pjesë 10.000 veta, dhe del dikush me svastikosh ata që nga ta po promovojnë fashizmin. S'është vërtet. Po pra, në një miting, ku është një ceremoni zyrtare e partisë. Kështu që, gjithsesi, 5 maj ka qenë. Po, e ka mbajtur cilin nga titullarët e Partisë Socialiste ka dalë dhe ka mbajtur një qendrim zyrtar. Zoti Shameti ju e dini që ka protokoll në këto takime. Zoti Rama ka ndërhyrë të mos lejohen në një protokoll të caktuar. Për Enver Hoxha nuk është një kriminal lufte. Nuk është njëri që është shpallur dhe që është dënuar në Shqipëri për krime kundër njerëzimit, nuk ka një vendim gjykate, me sa di unë. Nuk di që ka, nuk ka komunizëm dhe Enver Hoxha ka qenë në Shqipëri, unë nuk di që të jetë. Nuk ka qenë Ramiz Alia,
ka qenë edhe Adil Çaçani, ka qenë një farë Sali Berisha, ka qenë sekretar mos gaboj unë, po ti sekretar partije ka qenë. Kështu që do të dënoj në komunizmin. Si ka bërë askush në përveç atij. Sigo, unë nuk besoj se ju besoni se Amerika është një shitor. Merit një njerëz për gjërat e mira që ndodhin, sikurse nuk besoj se ka përgjegjësi një njerëz vetëm. Ka sistemi, dënojmë sistemin, gjithë e dënojmë. Po ka rezoluta për dënimin e krimeve të komunizmit. Pse pse në këtë rezolutë? I ka edhe parlamentin. Ka dhe rezoluta për dënimin e fashizmit, krimeve të fashizmit në Shqipëri. Flasim për krimet në Shqipëri. Po pra në Shqipëri, krimet e fashizmit në Shqipëri. Janë dënuar. Kë kanë dënuar këtë rezolutë? Kanë dënuar? Kë kanë dënuar? Ke gjithë bashkëpunëtorët e fashizmit që janë dënuar Shqipërisë, që janë dënuar gjithë Evropën. Krimet kundër komunizmit, kush ka bërë? Si kush i ka bërë? Këto krime të komunizmit, kush ka bërë? Këto parti që kanë lënë tani. Që më i kanë bërë njerëz, cilët janë sot në partitë tanishme, po ti kur kanë qenë në partinë vetme që ishte në atë kohë. Nuk kanë ardhur, nuk janë alien. Nuk kanë ardhur. Aleanca me LSI, si e shikoni ju në raportet matematike? Unë shikoj pikërisht siç u referuat me të drejtë matematike. Pikërisht matematik. Kto janë dy parti të cilat i përkasin të djathës në këndvështrimin tim, djathës neoliberale, nuk kanë asnjë shenjë të së majtës në ideologjinë e tyre, nuk kanë asnjë gjurm të themi asaj që e dallon të majtën nga djatha, qoftë edhe në vende si Britania e Madhe ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku e majta janë shoqëri, ne jemi shoqëri në zhvillim, megjithatë këto janë vende ku e majta themi është i shtetë një pjesë toksinës në thonjza agresive të majtës marksiste dhe ka zhvilluar një majtë të re. Jo rastësisht rruga e tretë jo, po ka, deri. Jo, rruga e tretë nuk është e majtë, nuk pranohet nga e majtë si e majtë. Po kanë shkuar në Europë ka forcat e majtë. Ka të majta të qendrës siç janë dhe të cilat janë gjithkund janë në regres, Partitë Socialiste ose Internacionale Socialiste, ku mund pjesë e Partisë Socialiste Shqiptare dhe LSI-a, dikur Partia Socialdemokrate, që të gjitha janë zhvendosur drejt qendrës, ndoshta edhe drejt së djathtës. Sepse po të shikosh mënyrën se si ato qeverisin, nuk ka absolutisht asnjë lloj dallimi nga qeverisë këtu që nes ka diferencë fare, pra, është nëse ka një dallim midis majtës dhe djathtës është qeverisja, se çfarë? Retorika apo banderola që mbanin retorika e Zotit Berisha për mua sonon gjithmonë më majtas. Ka folur gjithmonë për njerëzit në nevojë, për njeriu në thjesht. Shko, me fjalë kur është fjalë, janë fjalë është populizëm. Po pra, retorika pra. Në vepra, ne nuk kemi një parti të majtë në Shqipëri. E majta është në, të themi, në ri definim, ri përcaktim të pozicionin saj kudo në Europë. Greqia është një nga vendet, të themi, më avantgard që po tenton, po gjithashtu Spanja me Podemosin, Portugalia është në këtë rrugë, Rumania, Kosova për fat mirë dhe ajo ka një, ka shenja, ka fsytha dhe e lindjes e një parti me të vërtet majt, si që është vetë vendosje, në këtë vështrimit tim, Shqipëria, fatkesisht jo. Kështu që në këtë kuadër, gjithçka që ndodh midis Partisë Socialiste dhe Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, nuk ka asnjë dallim nga ajo që do ndodhte midis Partisë Socialiste nesër në një situatë hipotetike dhe vetë Partisë Demokratike. Do thënë gjëra të tilla kanë ndodhur në Itali, jo më larg ose në Greqi. Grosse koalicione ose themi qeverisje ku këto nuk kanë asnjë lloj problemi, janë kompatibël me njëra tjetrën, sepse sistemi ku ato funksionojnë është i njëjti. Dallimet që këto kanë me njëra tjetrën vetëm dallim emrash. Këtë do vendosin drejtori atje, këtë do vendosin ministri këtu. Edhe pyetja kujt do japim të zonën këtu? Kush është i fortë i asaj zone si aleancësh, zoti Shameti? Po ka filluar fushatë elektorale. Edhe rasti Doshi është një motor i fushatës elektorale qartësi. Ne sigurisht duhet presim vendimet e prokurorisë për të kuptuar se çfarë qëndron pas kësaj fabule, po përdoret elektorakisht në mënyrë elektorale. Ju besoni se mund ta dëmtoj këtë aleancë? Mbi fjala po dali e vërtetë ajo që thot Doshi. Unë nuk besoj se në Shqipëri ne funksionojmë me fushatë, me thënë zgjedhje funksionojmë me fushatë. Ne jemi në një fushatë non-stop gjatë gjithë kohës. Në Shqipëria nuk është se ka bjeb dikush bilbilit, fillojmë tani fushatën. Pjesa butaforike me parrulla dhe me është krejtësisht irrelevante. Pjesa e kushtueshme, pjesa kushtueshme komplete pa është komplete pa rëndësishme sepse diskursi është po ai. Kështu që unë nuk mendoj se ka ndonjë dallim të madh, do ndryshoj ose do trazoj ujrat. Kjo që në fakt është thjesht një episod ndër 10 episodet që shënjojnë qeverisjen e secilës prej palëve të njëjta tek ne pushtet. Nuk mendoj unë se do ndodhi ndonjë do ndryshoj aritmetika brenda numrat, nuk do ket absolutisht asnjë lloj impakti tek njerëzit. Dhe unë nuk mendoj madje se do ket edhe arrestime ose burgosje fare, sepse ne kemi një sistem. Do dali një fiasko i gjithë kjo lloj. Jo, do burgosen ndoshta dikush i parancishëm që ka më pak se 1 milion euro. Që të paktën ju edhe unë si unë lexoni dhe axhanset për zhvillimet politike në Tiranë, është në të gjitha axhanset ky zhvillim. Unë në korrespondentët e mia me Radion Radikalim kanë kërkuar ta trajtoj, dhe besoj vëmendja është si mund të përfundojë në asgjë kjo.
kjo mund përfundoj, sepse tek ne kanë përfunduar në asgjë gjëra edhe më eksplozive sesa kjo. Jo thjesht tentativa për shpërthim bombe ose bomba të pretenduara ose vrasje me biçikletë të pretenduara. Tere ka përfunduar në asgjë Gërdeci. Tere ka përfunduar në asgjë 21 janari. Sa gjëra kanë përfunduar në asgjë tek ne, pse të mos përfundoj kjo në asgjë? Unë nuk mendoj se në Shqipëri dikush ka Rama që ka premtuar publikisht. Nuk mendoj se dikush Rama kishte premtuar publikisht edhe për Gërdecin. Po pra për Gërdecin më pyet. Për Gërdecin 21 janari. Pardje, fatkesisht, ishte përvjetori i Gërdecit, kanë kaluar kaq vite, nuk ka më shpresë. Ja, të gjithë ata që ishin opozit kanë ardhur në pushtet, ata që ishin në pushtet kanë kaluar të bëri ciklimin, askush. Edhe u replikua nga zoti Mediu. Me deklarata unë besoj se ne jemi në avangardë, jemi aq përpara sa që, më thënë, besoj ja kalojmë edhe drejtësive më të zhvilluara perëndimore. Me fakte konkrete ne jemi drejt. Zoti Meta, si e shikoni ju, po themi, aleancat majtas, po shkohet drejt shenjorë, kjo po shkohet drejt pushtetit, pra, ka gjasa frymare demokratike, po dhe ju e qartazi, ndoshta do ndahet, dhe, po të themi solide opozita, nuk ka, përveç po dhe ju, gjitha tjera janë aty ku kanë qenë, apo ja? Po të ndani pak të ajo që quhet partia Çano, unë mendoj se në këtë rast, e kemi paka shumë të shkruar rrugën, pra partia e Zotit Idrizi është fare qartë që do të ketë një koalicion me Zotin Rama, është një parti që votoi dhe ndarën e re të territorit në muajin korrik, është një parti që ka ruajtur disa detyri të rëndësishme në qeverisë, pavarësisht se disa detyri të nivelit të dytë por shumë të fuqishme nga ana ekonomike, është një parti politike që nuk i është bindur opozitës shqiptare për të bërë bojkot për 6 muaj kur ajo doli jashtë parlamentit. Kjo që kujtoj Zoti Idrizi është i qartë për të patur një afrim të tij me majorancën dhe duhet kujtojmë që edhe varianti ndarjes së re të territorit në fund të muajit korrik u bë pikërisht sipas dëshirës së partisë Çame për të formuar disa bashki me shumicë Çame në jug të vendit. Pra u la i variant me 47 bashki, u kaluan në variant me 61 bashki, pikërisht për të kënaqur Zotin Idrizi për të dhënë atij këtë aureol të një personi i cili po vinte nga opozita për të dhënë një sens konsensual reformës së re për të ndarë territorin. Kështu që në këtë vi, në këtë rrugë, mendoj që edhe marrëveshja e tyre për të patur 3 apo 4 bashki, do të mund të arrihet me konsensusin e dyshes Rama Meta. Për të kaluar tek pjesa e opozitës, unë mendoj që opozita nuk ka domosdoshmërisht nevojë për shumë aleat sot. Opozita ka nevojë të gjejë vetveten në një periudhë opozite të vështirë. Ka nevojë të le të themi të pastrohet ai sa mundet nga ajo që mund të quhet rrugë politike e saj, të jetë sa më e qartë. Dhe le të sakrifikoj disa bashki, disa poste për qytetin vendor, por ama të jetë qartë në kauzat që do duhet të mbrojë në të ardhmen. Përse për këtë majorancë, unë gjykoj që duhet ndalemi pak tek raporti për SLSI, pra tek marrëveshja Rama Meta ditën e diel në mesditë. Në këtë vorbull diskutimesh politike dhe zhvillimesh të forta politike, ishte rëndësishme të verifikoj dhe raporti Rama Meta. Sepse ka pasur shumë. Si e lexoni? Unë mendoj që marrëveshja ruan në mënyrë besnike raportin e forcave që partit kanë parlament, apo brenda koalicionit, dhe ka një avancim të mëtejshëm të partisë Zotit Meta. Pra, LSI-a merë mëtej për bashki, ajo të shmë do të duhet të konsolidohet, mësat duket nga ndara që është bërë në 15 bashki, dhe për mëtej për të konsolidohet në qarqe që janë dhe i diku, po këthejen bastionet saj. Në pas një në garë, se sa do të fitoj, duhet jemi dëshmitari 21 qershorit. Dakor, por presupozohet që edhe sipas llogarive të vet majorancës do të synohet në një fitore deri në 50 bashki ndër 61. Të paktën shifrat e sondazhit të tyre kështu janë. Është ekstravagante megjithatë. Por do të mbeten 15 për LSI-n, do të mbeten për Partinë Socialiste një numër diku rreth 35, sepse do të duhet marrin edhe aleat të tjerë. Kështu që raporti PS-LSI patën vetëm në numrat e ndarjes së parë të bashkive, unë mendoj se konfirmon peshën që LSI-a ka brenda kësaj majorance. Ishte një dyshe që tash duhet verifikuar për shkak të rreth 2 viteve qeverisje, ky raport Rama Meta, dhe për shkak të zhvillimeve të fundit ku ka patur jo pak abuzime, se ka një tërheqje të Zotit Rama, një qëndrim të tij më të heshtur në këtë sulm kashikujtarit të kuvendit, dhe ka thonë një dëshirë të tij për të konsumuar deri diku partinë Zotit Meta dhe për t'i humbur asaj peshën zgjedhore. Ndarja që është bërë ditën e diel duket që konfirmon faktin që Zoti Rama nuk po ecën në këtë rrugë, pra nuk ka interes të minimizojë peshën e LSI-s, por përkundërzi, duket që LSI-a numerikisht paktën në kandidim do të ketë një peshë më të madhe. Dhe për më tepër pesha e saj shtohet më tepër në rast se shohim qarqet ku ajo ka marr bashkitë lira. Pra ka marr bashkinë qarqet që i konsideron pasionet vetat për të nxjerrë në të ardhmen deputet.
qartje si Berati, ku do të ketë tre bashkitë rëndësishme, dhe besoj që duke se plani politik do të Meta është ai për të vendosur fort në pak qartje, jo për të shpërndarë në gjithë Shqipërinë, pikërisht në funksion të zgjedhjeve të arshme parlamentare. Që PS-ja duket që po e respekton në mënyrë besnike këtë lloj pakti me LSI-n, sepse beson që vetëm një koalicion dhe apo një qëndrim ka për krah me syre dy partive do të mbajë në pushtet dyshën Rama Meta. Një disbalancë mes dy partive, një kërcitje mes dy partive, ka shumë gjata që dy partit i qojë në zgjede, i qojë në zgjede e humë se pasaj. Dhe, atëre, do pjusë pytja vëndem për të tre tëftuarit, motori elektoral po e quaj, po e definoj unë, për kufizimi imi në Shqip, jo definim, elektoral doshi. Tashmë po flitet edhe për një aleancë në lëvizjet mundshme politike dhe zotët Gritan Prifti ka artikuluar qartë në intervjisën e fundit të ti foli si politik bërës, pak të unë e dëgjova me vëmendje dhe nuk foli si dëshmitar një ngjarje, po foli si politik bërës, po aludohet për një marrëveshje të mundshme me zotin Gjinushi social-demokrat, pra partin social-demokrate, dhe po e shof opozitën që ta luaj motorin elektoral doshi. Qofse doshi do dali fiasko, kush rrezikon më shumë nga kjo tash? Unë e shof do dali për ditë Partia Demokratike në protesta dhe ditën e njëjtë të mëdhajat. Nëse doshi del fiasko, ajo që o riskon më shumë së pari, së pas me jetë pakon është sistemi drejtësisë, që ka quar të çështje të zvarrit. Po të qëndrojmë fushatës elektorale, dhe sigurisht, por ajo është kur sistemi, më e madhe për sistemin e drejtësisë. Kur sistemi bëhet pjesë, bëhet fal politike. Nëse fiton këtë betejë, kthen dinjitetin. Në rast se humb sistemi, nëse e humb dinjitetin mirë. Nëse humbet së pari, kuptohet që janë aktorët kryesorë në këtë ngjarje, që është zoti Doshi dhe emrat e tjerë të përfolur në të. Por unë nuk do të lija jashtë këtij territori edhe sistemin e drejtësisë. Pra, gjithë mëkatet e kësaj historie që ne i kemi dëgjuar prej disa javësh është bërë në fjalë, parlamenti është bërë më tepër çështja doshi se asgjë tjetër në këto muaj, por larg qoftë, unë nuk uroj të ketë vërtet. Nuk uroj sepse fokusi i ne themi çështja doshi këtu, por mos harroj, mos harroj është vërtetë. Më duket unë repasere ka shumë elemente ka shumë pikë pyetje të cilat dyshime nuk të lënë të besosh. Nëse në mëngjes do të besosh, në drekë do të dyshosh, në darkë diçka secili variant është i vërtet, sepse edhe versionet që hidhen mediatikisht krijojnë turbullira vërtet të çuditshme, ku për interes të palëve sigurisht dekonspiron shumë hetimi. Më përpara marrën vesh në mendje se çka ndodhur në prokurori apo në polici. Por prokuroria nuk deklaron zyrtarisht, prokuroria i çon në gjykat. Vetëm po i nxori nga burime, themi ne. Nga burime themi ne, po të burime diku nga rrjedhë. Është që janë zoti Çollaku, se jemi sigurisht që janë, bra, unë kam punuar më shumë vite me kronikën e Zezë dhe aty ka vërtet ka vend për bashkëpunim. Po do të thoya që nuk është vetëm çështja doshi. Pra çështja doshi nuk është vetëm Tiranë. Ajo marrëveshje që dy partitë mëdha ose dy majoranca dhe opozita kanë nënshkruar në dhjetor të 2014-s për dekriminalizimin e Shqipërisë. Ata kanë rënë dakord që ka krim në politikë, ka krim në institucione. Realisht, në një vend normal ata pas këtij nënshkrimi duhet të kishin shpërndarë parlamentin. Po dhe mbledhja ndërparlamentare sot e ka parasysh gjithë. Duhet të kishin shpërndarë parlamentin, nëse ke pranuar që ka banditë dhe ka njerëz të lidhur me krimin organizuar, me trafiqet e drogës në parlament. Dhe këta janë vendi nga burojnë të gjitha pushtetet e tjera, edhe institucionet e drejtësisë, edhe drejtuesit e institucioneve, atëherë më mirë shpërndau, drejtoi edhe një herë elektoratit, ribëj institucionet, pa këto element, kështu edhe çështja e doshë është prodhim i kësaj çështje. Kemi edhe çështje të reja të riprodhuar po në këtë qarqe, pra është e Lezhës. Është një ish kandidat i Partisë Socialiste që pretendon se ka paguar 600 milion lekë të vjetër sponsorizim për Partinë Socialiste në këtë qarq. Dhe kush është ky kandidat? Eduard Ndocaj. Në Partia Demokristiane. Tani me ka qenë kandidat në zgjedhjet e 2013 i Partisë Socialiste para listën e kandidatëve, ëh. Dhe vetë deklaron zotëria që kanë paguar 600 milion lekë. Pra kemi ka shpenzuar për fushatë elektorale, jo paguar, se termi paguar është gabuar. Kam kontribuar. Ne i themi paguar se çu. Në Amerikë këto gjëra janë nuk funksionon politika pa pjesa ligjën e përfinancimit të partive. Pjesa është e paligjshme në mënyrë se si është hedhur paraja. Pra, edhe ky element është kjo paligjësia e gjës. Këtu vetëm paligjshmërisht bëhet politika. Se po të jetë ligjshmërisht gjithë ato miliona euro që kanë hedhur. Sot i ndoset mos priste të ndaheshin bashkitë dhe të priste të kishte shpresë për kandiduar, ta thonë këtë punë që në fillim, që kam dhënë kalë të kam shkel ligjin, shkon te prokurori tani, se presim që të ndahen bashkitë. Do të ndosen mbetet jashtë,
nuk i plotësohen dëshirat. Vetë kandidoj. Dhe deklaron pastaj që shikon versionin, versionin nëse ka të drejtë apo jo, pra tek burimi, tek hyrja e parave, përshton si, përshton si si. Mjafton, më duhet të ndërpres vetëm 2 minuta për reklamë. Do kthehem këtu. Në shoqërinë është zhvillim, demokraci në rrugën e zhvillimit. Po edhe edhe në Shqipëri kemi pasur raste konkrete ku politikanë të akuzuar për çështje të cilat më vonë nuk kanë rezultuar ashtu siç është akuzuar, janë ndërhequr, kalon drejtsinë të veprojë. E dim që drejtësia ngjëherë bën edhe çoka dhe ndere, por së paku në, në moralin politik duhet të kishte ndodhur, largohen me këtë detyrë dhe lënë drejtsinë funksionoj. Dhe trysnia, ne e dim që trysnia politike mbi drejtsinë tu funksionon më mirë se çdo gjë tjetër. Pra, lirshmëria e prokurorëve, policëve, gjykatësve për të marrë vendime të drejta kur kanë mbi shpatullë gjithë peshën politike të mazhorancës, gjithmonë ka qenë dështim. Fakti që gjithë piramida e shtetit si e shikon, u paraqit përballë një prokurori përveç presidentit të Republikës, cilit nuk i është artikuluar emri dhe s'ka pse të shkojë. Edhe emri i prokurorit përgjithshëm. Ky është një detaj, po, një detaj që ende nuk kemi parë të ndodhë diçka në këtë drejtim. A duhet dëshmuar edhe prokurori përgjithshëm në këtë çështje? Përderisa është përmendur emri, kemi pasur prokurorin e krimeve të rënda që është transferuar nga një detyrë. Nëse ti do, nëse do, nëse e ke transferuar, dëshmoj ose dëshmoj. Jam dakord që është dëshmoj. Por nëse e ke transferuar, duke marrë në konsiderat të denoncim, parti pjesërisht ke pranuar që këtu ka diçka pavarësisht si do rezultojë. Nuk e ka, nuk e kam pranuar, nuk kam marrë konsiderat denoncimin. Ka thënë ka qenë ishte plani freskimi i strukturave. Si doli plani 3 ditë katër ditë si ndodhi kjo tash? Mos bëjmë naivët në këtë histori. Një pjekje për ta evituar nga ajo zonë mund të ketë, por nuk është se lidhet direkt me gjallë. Për shpërndar mjergut. Por edhe zoti Meta duhet dorëgjë, siç është dorëgjë në rastin e parë kur ndodhi një ngjarje i denoncimit ngjashëm. Pra, edhe fosti ngjashëm nuk është, është çik me diferenca. Nëse kjo rezulton e vërtet, kjo ka përcen disa herë. Jo, po të rezultoi vërtet. Nëse rezulton vërtet. Nëse rezulton show, siç ndodh në Shqipëri. Nëse gazetar, unë pashë ai zotria që fliste si dëshmitar apo si personi i artikuluar se që do e vriste, në shtator thuaj ishte realizuar video me një veshje të trash. Jo, e vu tre këtë gjë? Ka plot element që kemi vënë re, dyshosh tek video por mos ngjelemi tek elementë të tjerë, ka mos ngjelemi tek kostumet sepse gjithë presioni politik i parë, për shemb shohim zotin Bravo që shkon në Gjermani të marrë një dëshmitar ta sjell në prokuri, çon një aktor te prokuria. Nuk prokuria duhet të ndër aktorit edhe unë personalisht më. Jo, politika duhet të qëndrojë larg, duhet politika duhet të qëndrojë larg institucioneve, larg prokurisë dhe larg gjykatës. Duhet i lër atë të bëjnë punën e tyre dhe kur ata të shprehen me vendime atëherë të bindet. Nëse gjithë politika, qoftë e majtë dhe djathtë, do shkojë të ligjërojë nga mjesi ndar, ndaj prokurorëve, ndaj gjykatës, ndaj policëve, është e vështirë që të gjithë janë njerëz që jetojnë në këtë vend, kanë familjen në këtë vend, kanë jetesën në këtë vend, kanë fëmijët këtu dhe asnjëri prej tyre nuk do të rrezikojë gjërat thelpsore të jetës së përditshme për t'i bërë deri një politikani apo një tjetër. Këtu ku vritesh me 5000 euro, me 10000 euro, ku tritoli është bërë, është bërë si gjell dar. Po thoj unë thoj za elektoral. Kjo fushata e tritolit që por vendosen tritol inekzistent është fushat, është strategji paniku apo jo? A mund lexohet kështu edhe ky si element? Sigurisht si element elektoral dhe mund të thellohet në fushat. Për sa kohë? Po kush është interesuar sipas jush zoti Çollaku për të tillë fushat? Unë shoh të gjithë partitë interesuar që të ketë një rrëmuj të tillë dhe njerëz mos ta kenë mendjen tek ekonomia, tek punësimi, tek ajo çfarë ata duhet të përmirësojnë mjetin e tyre. Është politika është bërë si kompani. Shteti për shembull është interesuar për ta çuar në një drejtim të tillë. Opinionin publik nuk dua as ta mendoj as ta besoj dhe as ta hamendsoj që asnjë të përpunën tënde pavarësisht çfarë përfaqësh të sabotosh. Pavarësisht kampit nga vin asnjë specie normale që është në pushtet nuk duhet të dëshiroj aq më tepër në mbështesë dhe promovojnë ngjarje të kësaj natyre kriminale. Kjo është, por nëse kontrata e politikës me krimin është asaj natyre ndaj së cilës ti nuk largohesh, nuk shmangesh, nuk ikën, atëherë hesapet duhet ndarë. Nëse kriminalët kanë një marrëveshje, kanë paguar para, kanë hedhur para të pisë në zgjedhje për të quar deputet, për të quar drejtues. Çdo ditë zoti Çollaku ka një alarm fals bombe. Plaset dhe sigurisht ata që janë komshit e kajo zonë e përjetojnë. Sigurisht e përjetojnë si element panik. E përjetojnë si mendon fushatën elektorale reflekton. E përjetojnë, nuk besoj sepse politika do luaj me diversione ndryshme, e bëri ky, e bëri ai, pra diversionat e çuditshme këtu ndodhin. Jo, këta duhet ta kapin kush e bëri, duhet punojnë ti nxjerrin gjërat, ne po themi se është domosdoshmëri, pra rendi dhe siguria është domosdoshmëri, por në nivel makro, edhe amerikanët, edhe Brukseli, artikulimi i përsëritur, i shpesht dhe pothuajse i përditshëm që ne po dëgjojmë është
largohen krimi nga politika. Po po, kjo është domosdoshmëri. Nëse krimi dhe politika. Edhe nëse duket ka vullnet për ta bërë një gjë. Nuk kanë ai çfarë theksoj lokal them unë, ëh. Çfarë theksoj ambasadori? Sipas me leximin tim. Një deklaratë shumë interesante dhe shumë serioze ambasadorit amerikan zotit Lu, që pra qartësoi nganjëherë edhe dehjet politike që ndodhin në Shqipëri. Pra ne nuk vrapojmë pra fokusin, as nuk mbështesim asnjë parti, asnjë lider, por pra theksoj sepse në çastet të fushatave elektorale, në prag zgjedhore, të gjitha partitë duan domenin që ne na mbështesin amerikanët dhe prodhojnë kosto, duke qenë se shqiptarët janë pro-amerikanë të hatashëm, edhe ka një tendencë pastaj, andaj nga përkrahja e amerikanëve, andaj shkoi edhe elektorati. Dhe ky mesazh jo, deklarata Amerika se ka bërë kur, po sigurisht në pjesën e parë të emisionit folëm për memorandumin e rikthimit marrëdhënieve, ku me vullnet të pushtetit të departamentit shtetit ishin ftuar pa dijeninë Tiranës zyrtare dy drejtuesit më të lartë opozitës së atëhershme, zoti Berisha dhe zoti Pashko. Kështu që ata luajnë në mënyrë elegante, luajnë në mënyrë elegante, jo në deklaratë. Ky mesazh besoj se ishte i durë dhe i domosdoshëm dhe unë shoh një lloj mungesë oferte të partive politike përderisa merren me çështje merren me çështje anësore. Kjo është vjetër, nuk ka debat programor, por ka konflikt personal të politikanëve. Kemi parë që kandidatët vrapojnë te partia dhe më tepër duket sikur shkojnë të blejnë ato vende. Të blejnë ato kandidatë. Do isha mendi për dy motorët elektoral që sapo folja, cili është opinioni juaj? Pra zot rasti Doshi dhe fushat elektorale e Tritolit, po shoqëron çdo ditë, nuk e di nesër do të ketë apo jo, po nuk është çudi. Para se si është plani. Tani rast. Ne analizë politike bëjmë, nuk kemi fakte. Të motorit se sa vet motori këta, se do ishte problem shumë i madh, në qoftë se këta do ishin motorin. Rasti një deputeti që praktikisht ka krijuar një fortunë vërtet në Shqipëri, e cila madje mua më duket se është edhe pak e mbi ngarkuar në mënyrë artificiale. Me drejtu të cekë këtu çështja që politika duhet që qëndrojë larg nga prokuroria, duhet qëndrojë larg nga sistemi i drejtësisë. Problemi që ne kemi me të vërtetë tu është se sistemi i drejtësisë nuk është edhe aq sistem drejtësie i mirë fillt. Po. Ky sistem i emëruar nga do ishte guximi i madh ta quanin politik atë që i ka emëruar, po nga partitë. Një tjetër kolegë quan insiston të quajë dy banda këto dy grupimet. Pra ne nuk kemi gjykata të vërteta, nuk kemi prokurori të vërtetë. Ne kemi disa institucione ku to parti politike ose parti jo politike do t'i quaja unë, më saktë dy parti ose këto 3-4 ky grupim njerëzish që administron pushtetin tu tek ne emëron njerëzit e vet me rotacion, herë njëra palë, herë palë tjetër. Kur rastis që pushteti ndrohet më shpejt se sa nuk koincidon edhe me ndrimin e njerëzve që janë emëruar në këto institucione, ka tension, ka akuza, jo është drejtësia është e korruptuar, jo të bëjmë reformën, të bëjmë atë, dhe kjo është periodike në Shqipëri, ndodh vazhdimisht. Kështu që kriza që ne shikojmë, edhe them pafësia që ne shikojmë në sistemin e drejtësisë për të bërë drejtësi, tu tek ne, është thjesht pafësi e kastës politike, kastës partijake, tu tek ne, për të bërë punën e vetë. Kjo është e gjitha. Sa do ndikojë rasti Doshi dhe të gjitha variablat që dalin nga zgjidhja e këtij ekuacioni tek fushata elektorale. Prognoza tregon që do të kemi fushatë elektorale të ngjeshur me gjëra të ngjashme. Me denoncime deputetësh mendoni? Jo, denoncime nuk besoj se do të ketë tjetër, po fushatë Tritoli, përplasje të llojit politik të njohur në të 24 vite. Që nga rasti, që nga momenti i denoncimit zotit Doshi deri tani, Tritoli ka qenë vetëm imagjinar në gjithë. Denoncime mund të kemi, secila nga palët ka folur për video të reja, ka folur për skandale të reja, edhe ata që janë akuzuar dhe ata që akuzojnë, po flasin, nuk e dim sa të vërteta janë. Po flasin, megjithatë do ishte një gjë shumë e mirë, sepse kanë erotizuar politikën bile. Ka dy mënyra se si ne mund ta perceptojmë këtë që po ndodh. Një mënyrë është ajo duke kur ne vendosim veten si një nga palët e interesuara në këtë gar partijake. E shikojmë kujt i humbi kuotat sot pasaj deklarate. Dori filani tha kam i çantë me ca video sekrete, kjo do thotë se i bien kuotat e tjetrit. Kjo na nënkupton ne, na identifikon ne si lojtar ose si të interesuar në ndarjen e thelave të këtyre. Po ka dhe një mënyrë tjetër se si ne mund ta perceptojmë situatë. Është ne ta vendosim veten jashtë gjithë kësaj kaste dhe ne të shikojmë realisht me syrin e një qytetari të ndershëm të këtij vendi, një qytetari që intereson Shqipëria, Dashamirës ndaj vendit, ndaj të ardhmes, të shikoj se si kjo klasë partijake,
po vetë diskreditohet në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë pandashme, së bashku me institucionet që ajo ka ngritur, të sa ashtu quhet urës drejtësi, të sa ashtu quhet urës, ku di unë, qoftë edhe diplomaci, ha? Sepse më fani tani si mundemi ne, Befas tani të themi ka vullnet nga klasa jonë politike për dekriminalizimin e politikës. Befas, kur kjo politik ka, nuk e di pse kriminaliteti tani, kriminalizimin politikës Befas tani, ndodhi, kjo pas ka pasur pjesë integrale të saj në krimin, kriminalitetin. Pse pa, kjo nuk është rrepër në gazetarët, dhe? Njerëzit e fort të politikës në fushatat elektorale, ne i kemi raportuar. Jo, kjo është një fenomen relativisht i ri në Shqipëri, sepse në qoftë se ne kujtojmë parlamentet e para pluraliste të Shqipërisë, ne mund shikojmë, që aty kishte të populluar me poet, me shkrimtar, me fizikant, me profesor, dhe unë nuk e di në qoftë se ndonjëri prej tyre vërtet ishte ndonjë biznesmen kaq i madh, deklaronte pasuri e blinde atë vendi ashtu. Jo, më po pra, po kishte vlera realisht. Dhe kjo duhet të jetë, ta janë përfaqësuesit e popullit. Unë nuk e di sa kur flasim tani për deputet, për të demokracinë tonë përfaqësuese, figura e deputetit është njeriu që përfaqëson elektoratin e tij. Si mund ta përfaqësoj qytetarin Shkodran, ku diun, Tom Doshi? Pse si Tom Doshi janë zgjesit e Tom Doshit? Ja. Jo. Ose deri edhe Dirama, familja Doshi, familja Doshi ndoshta është një nga familje përfaqësuese. Familja e tij është përfaqësuese. Zoti Rama e përfaqëson Zoti Rama vërtet është e shikojnë veten e tyre qytetarët vlonjat te figura e Zotit Rama? Po kush e ka lejuar? Kush e ka? Unë nuk e pikërisht janë. Pra ne jemi bashkëpunimi bashkëfajtor. Po mos flasim me terma kështu kaq fluid, sistemi, dhe që na reduktojnë ne në pësues. Flasim për sistemi. Ishte komunizmi, është kapitalizmi, jo, kjo është kemi të bëjmë. Edhe ne si gazetarë kemi pjesën e ne kemi si gazetarë pjesën e faqe që marrim seriozisht ta. Dhe që nuk ja nështrojmë syri kritik dhe një kritikë të mirë fill. Që ne organizojmë emisione dhe fillojmë me shqetësim madh çfarë do ndodhi pas kalkulimit, ja unë da, torta elektorale, zonat, politika, që po ndodhi. Kjo s'është politikë, kjo është një pazar. Kjo është një pazar shumë i madh dhe shumë i ndyrë, duhet të thënë. Ne duhet jemi parë ta denoncojmë. Ne nuk duhet ta glorifikojmë të, ne nuk duhet ta marrim seriozisht. Ne dakord, ku ta denoncojmë? Në media, ne jemi në pushtet. Media. Ja ku e kemi lirinë në media. Pra, ja po unionin tën. Denoncojmë. Po e bën Zoti Shameti, e bën. Sigurisht, e kanë se unë nuk e them. Kemi përgjegjësinë ne dhe ka një përgjegjësi të madhe. Kemi përgjegjësi edhe ne do ishte në trajtën e duhur. Edhe ne, sigurisht, edhe ne. Pjesë e parë. Vetëm në parë si jemi politikë. Por ne, edhe ne jemi tolerancën tonë. Ne kemi mundësuar që ata që janë liderët partiak, në sytan e kanë bërë, nuk e kanë përfshehur asgjë. E kanë marr, ata na kanë modifikuar kushtetutën, kushtetuta që ne kemi sot, nuk është kushtetuta për cilën kemi votuar në 98. E kanë modifikuar, e kanë ndryshuar aq shumë saqë nuk është më jona, u thon. Ata na qeverisin ne tani me një draft, me një tekst që e kanë rregulluar vet dora dorës me disa etapa. Me disa etapa dhe tash ne s'kemë çfarë të bëjmë, tash ne nuk e vëmë dot në deri pikpyetje. 21 prilli nata e famshme ne qeverisim në mënyrë të palishme dhe ilegjitime. Këta kanë marrë ka modifikuar sistemin, zgjidhje, modifikojnë her pas here, që t'ia përshtatin sa më shumë konditave dhe vetes. Tashmë i kanë bërë partitë, i kanë kthyer në ja, këta nuk janë më kryetar partish, këta janë CEO. Këta janë president kompanish. Në fund fare. President kompanisë, por ka kjo është e gjitha. Dhe ka ndodhur sytan, ne nuk i kemi kritikuar, pse i fajsoj? Ne kemi marrë si negociata politike, i kemi marrë seriozisht, ai kemi quajtur politikë të. Ne duhet ta shohim me neveri këtë që ka ndodhur, duhet ta denoncojmë, ne nuk duhet bëjmë dakord me këtë dhe ne nuk duhet lejojmë që kjo të vazhdojë të ndodhë. Ne nuk reagojmë. Kjo është krejtë e vërtetë, unë jam dakord. Kjo është pjesë e apatisë së shoqërisë tonë. Ne nuk reagojmë, nëse kjo është e vërtetë, ne jemi ato që lejojmë të ndodhë vazhdimisht. Nëse asnjë alternativë tjetër konkrete, duke qenë se ne jemi të lirë, jemi vend demokratik, funksionojnë të gjitha mundësitë. Po thoni ju se në rastin shqiptar mund ndodhi Cinque Stelle apo Ciprasi i Greqisë? E shoh të dyshim dhe thuj se të pamundur për edhe për disa vite, për arsye të indiferencës, reagimit të qytetarëve shqiptar pikërisht kur preken interesat e tyre. Të gjithë shqiptarët bëjnë mbushin sheshet me qindra mijëra për interesat të politikanëve të caktuar, të kryetarëve të partive dhe të partive, dhe në rastet kur është për çmimin e energjisë, për karburantet, për cilësinë e ushqimit, për probleme që prekin jetën tonë. Me zim mbledhin 50 veta. Me zim mbledhin 100 veta. Ju keni qenë protagonisti një prej protestave civile, mos gaboj? Për parkun ka pasur jo, nuk kanë qenë. Me zim mbledhin pra 100, po bën 200.
Pra unë kam provuar vetë në terren, nuk po them. Jo, unë kam provuar vetë direkt fillon gjithë. Terren e kam provuar si për kafe, si ti po flet. Po, është këmbëan, pse nuk je dakord? Nuk kemi parë, nuk kemi parë të mbledhë më shumë se 200 vet. Ke dy raste, tre, më fal. Ke tre raste në Shqipëri kur pikërisht kauzat jo partiake, s'po quaj politike, kauza vetë ka qenë politike, kauzat jo partiake ja kanë lëkundur aq fort themelet atyre që kanë qenë në pushtet. Në tre raste që kanë ndodhur nga themi nga 21 janari, që është rasti i parë, armët kimike e dyta dhe protesta para kësaj e Partisë Demokratike. Po, 21 janari ishte protestë politike, nuk ishte një protestë partiake, sepse ishte një protestë të cilën edhe vetë partiake më marrë. Jo. Deri para asaj proteste, ka shpërndar Rama ftesat deri në deri janë vitin. Ka shpërndar Rama, deri organizimi mirëfill politik, deri logjistikën. Ka përdorur ftesat deri logjistikën. Direkt logjistikën. Çfarë ka ndodhur? Në kauzë janë të gjitha drejta, kush kryeson, kush organizon. Ta mbarojmë dëgjoni deri në fund të pastaj. Po, ta dëgjojmë dhe pastaj qoftë se jemi dakord e kundërshtojmë. Doshta kam argumentet e tjera. Deri para protestës 21 janari, që sigurisht kulmoi me video, ëh, e famshme, te Ilir Meta se ku diun, tan priftit, po deri para kësaj më çfarë merr opozita? Opozita po merr me mandatet e qarkut fierit. Opozita po merr çështje strikt periferi. Jo periferie, po konjunkturale, partiake. Zbërthimin e 1 janarit në Thelbe ka bërë media, një emision televiziv, i cili pati kurajën ta denonconte dhe e pagoi politikisht. Po, patjetër. Megjithatë, çfarë ndodhi? Po, nëse mbani mend kronikën e kohës, ka qenë vetë Edi Rama, i cili ka dalë dhe ka thënë, në këtë moment ne, Partia Socialiste, opozita do të ndjek popullin, protesta, demonstrata është e popullit, ne jemi ndjekës, populli është përpara. Dhe ka qenë mitingu i parë në historinë e mitingjeve pluraliste në Shqipëri, ku nuk është mbajtur asnjë fjalim. Nuk ka pasur lider politik që mbajtë fjalim. Bani mend ju të ketë dalë dikush? Jo. Kjo ka qenë një protestë. Edhe kjo sipas kjo e bën një protestë. Kjo është protestë e qytetarëve, një protestë ku që ndal gjithë periferia. Jo, në teori absolute. E uritura që ndal njerëzit të papunësisë, njerëzit që kanë 8 vjet, nuk e 7 vjet sa kishin. Që ishin në papunësi, në uri, në të gjitha. Dhe deri në atë moment atë dëgjoni që i thoshte Partia Socialiste, hajde dalim se kemi mandatet e fierit, jo deputetët që na kanë marr atje, kutia, çadra, kutia, ha kutit, kupton? Ndërkohë s'kishin bukta, kupton? Dhe ky është rasti i parë Partia Socialiste tha, jo, një sekondë. Edhe armët kimike e jeni pa bukë se po ju vjen dini atje dhe dolën e dogjën. Po e pa çau bën. Nëse rasti i parë ishte ky, rasti i dytë do kishte dalë një atje. I dytë. Nëse PS-s do kishte bërë, do kishte dalë një. Po do kishte dalë mbrapa. Megjithatë unë do të them ty që edhe ka pas më njëherë pas kësaj, pa kohë protesta tjetër. Më thuaj një protestë në Shqipëri që ka rënë 200 vetë kur nuk deni kryetari partie politike. Ka qenë një protestë e pa thirrur nga asnjë forcë politike. Bile janë përzën forcat politike që kanë dashur të bëhen protagoniste. Janë përzën të kanë ndikuar. Dhe rasti pra sheshet janë mbushur. Pa ndikim nuk mund ta ndashin. Artur, nuk mund të ndashme ti gjëra. Sheshet janë mbushur kur shkojnë partitë. Problemi është cila pjesë është primare. Gjithashtu nuk mund të janë shkëputura. Shumë impresionuese. Nuk gjej rast Shqipëri që kalojnë 200 vjet nëse nuk i thret partia politike. Më gjeni një rast ku nuk janë kryetarët e partive, jo me armët kimike u mbushën sheshet ku ndryhyn partitë. Jo. Se fillimisht javën e parë. Jo, ka qenë protestë Facebooku e gjitha. Facebooku, rrjetet sociale. Totalisht rrjetet sociale. Kanë qenë shkollat, gjimnazet, universitetet. E kanë Spinafri Ismail Qemali, ata kanë rrëzuar derën prej hekuri, vetë gjimnazistët, e kanë rrëzuar, kanë hedhur tokë se ja kishin mbyllur dhe kanë dalë protestë gjithë. Të gjithë. Kush cila parti thirrje? Për armët kimike, për armët kimike. Armët kimike pa asnjë tjetër është rast ekstrem, rast tjetër. Po gjeni rast ekstrem. Është përdorur politikisht edhe ajo, është përdorur politikisht. Është përdorur nga opozita politike. Megjithatë, më fal, që t'i kthem pyetjen suaj, unë besoj se në Shqipëri do të ketë surpriza shumë të mëdha. Ata thënë, jo do të ketë. Do të ketë shumë shpejt surpriza shumë të mëdha me referenca të forta të ngjashme në Cinque Stelle ndoshta jo, po me surprizën sigurisht. Do të kemi surpriza me të vërtetë. Dhe do kemi Cipras në Shqipëri kështu. Nuk besoj se do ketë, nuk besoj se do ketë një personal, një njerëz që do marrë rolin e leadershipit të Ciprasit, por që do ketë një fenomen të ngjashëm si ai. Unë besoj që këtu pritet vetëm shkëndi, sepse është goxha i ngopur opinioni publik, që gjithë e shikojnë me simpati atë që ndodh Kosovë dhe ndosjen, gjithë e shikojnë me simpati atë që ndodh në Greqi. Po mos kemi vetëm ndosje këtu, është një forcë stati lloj, është një forcë politike. Jo. Edhe nuk është forcë, nuk kemi atë, por kemi. Unë kam rezervat e mia. Kemi një kontekst shumë të ngjashëm. Drejt. Po meta ju si shikoni. Për të cilat raporti që është zgjoshi me organin e akuzës, mund të thosha që organi i akuzës ka një përgjegjësi shumë të madhe për zbardhur çështjen. Dhe në rast se organi i akuzës do të ankohet sot direkt apo indirekt për presion, unë mendoj se pikërisht organi i akuzës ka përgjegjësi edhe më të madhe për zbardhur çfarë po ndodh. Sepse kemi eksperjenca të vendeve fqinje shumë afër me ne, që kanë treguar që kanë thirrur për të dëshmuar edhe kryeministrin ku ka qenë në detyrë,
por nuk ka qenë pengesë fakti që një zyrtar i lartë është në detyrë dhe ti nuk e prek dot, absolutisht jo. I referohesh rastit italianist. Po. Dhe organi i akuzës në rast se gjykon që ka presione për shkak se një zyrtar i lartë është në postin që ka sot dhe ndjen se indirekt apo direkt ka presione, organi i akuzës ka gjithë të drejtën për të vepruar. Të themi që ata janë njerëz zakonshëm, kanë familje, ata kanë hyrë një profesioni të tillë, si dhe shumë le të themi policë në rrugë, ku dihet që janë në një rrezik të vazhdueshëm. Ata nuk janë njerëz thonjëza normal për të bërë sapo të tilla se çfarë ju rrezikohet në planin personal apo në pjesë familjes së tyre. Ata kanë një mision të vështirë për të zbatuar çështën. Ashtu siç hetojnë, le të themi dosje shumë të rënda apo shumë të vështira me grupe kriminale të strukturuara ku vërtet mund të rrezikohet tjetra, ashtu kanë edhe përgjegjësi në këtë rast për të hetuar deri në fund rastin e çështës doshi. Partia Demokratike ka thënë që ata nuk kanë njerëz prej guri dhe prej hekuri, kështu që duhet të dikush apo gjithkusht që shkon atje të qytetar i lirë për të pyetur për tyre. Absolutisht jo, gjykoj që kanë akuzën rasti nuk e bën dot të punë, duke pyetur drejtues të shtetit, atëherë u mirë të largohen dhe ata ti lënë njerëzit pasaj të lirë të vendosin vetë, se nuk ka zgjedhje tjetër. Okej. Trajtuam aktualitetin politik, sigurisht nuk e zëvorohet të tërë, është mjaft i thellë, po hodhëm 2-3 pse o këndvështrime interesante do theksoja atë, sigurisht duhet vërtetuar ajo prognoza që bëri për zhvillimet në Shqipëri zoti Shameti. Faleminderit që ishit me teleshikuesin e një report. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues, bashkë do të shihemi në emisionin e radhës. Miru pafshim.